Ai, sunt de cald. Face cam brutit din sale. Face cam ghibe și ghibe. Mai e scala, te mă stic și scala, trebuie. Ce trebuie să vedeți? Dumitrai. Ce? Pe YouTube, da. Ai visto qualcosa? Con Stella, con Stella. Anche qua? Escavatore. Ah, con barbecue. E era quello con la pecora. Posso scrivere in YouTube? Ne? E cambiato il cassetto. Ma cosa stai? Io ho cambiato il cassetto. Giovere! Non so più scolare! Ci stai a campagnare di un po'! Giorgio fa già questo! Guarda, guarda, anche Leo è contento che non tiene la sigaretta di Titi adesso! È vero Leo? Che non tiene più la sigaretta di Titi in mano! No, no! C'ho le foto io! Sì? Sì, in bagno, tieni un po'. Hai tagliato la piastrella, sì. Tieni la sigaretta un po', perché. Ah, Gima, Gima, preve car. Poate ce în ele ne vid mai scris? Ei! Ne bravo, ha? Ele, pasai sa, eu sunt matrigoneză, dar tu scoate cu soiul. Nu, mi scuze. Scuze. E ke bërë këtë të letë akim shtrima shtrima. Barba, në të nga të bërë të titi me mamë. E i bërë një venë. Në një venë, se ti se një e fare një venë. Se qërë është. A e zëmë dhe djafër shkërë të ndër majë. Me të rjo. A me të rjo. A me të rjo. A me të rjo. Një vitë nga kime e nivellit të kishë të të. Vala nivellit të kishë të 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 Do, e që shatë e se ke njërë që ma ndorë. Jo të bashkë ndorë, që të mirë. Po ti qa karë pëntiri e pa qanë? Palavë, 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 palav